Bora. Ime, prvi je dobro, to je Miruj Zavadi i Bora. Gjithë ata që kontribuan për 24 vjet, jo vetëm në themelimin e lidhjes demokratike dhe nga Istokut, por edhe gjeneratat e mëpastarshme që kontribuan shumë, unë ndihem krenar për këtë, falë punës edhe angazhimit që nga ditët e para para 24 viteve në themelimin e saj, krye me kryetarin, tashmë të ndjerë Zotin Shabamona si kryetari parë i lidhjes demokratike. Dhe shumë të tjerëve edhe disat e tjerëve që nuk jenë masat në mesin tonë, pastaj me njohet veçantë për kryetarin e dytë dhe kryetarin e komunës, në kryetarin e lidhjes demokratike, Zotin Fadel Ferati që është simboli i Stogazve. Gjithsesi duhet i përkujtojmë ato periudhat e vështira në okupim, kur vërtet institucionet që une nuk i quaj paralele, po institucionet të Republikës së Kosovës asaj kohë, funksionalin në Istok në njërë të shkëllqyre. Bile, ka jere jo kom edhe zili për formën organizimit, qofë në këshillin arsimin, këshillin e financave, këshillin e solidaritetit, në segmentet e shëndetsis, ka qenë një angazhim kolosal i të gjithë njerëzve, mirë njohet e veçanë të gjitha tyre mërgjimtarve që majten gjallë jetën politike këto, jetën patriotike dhe kombëtare që zhvillohen në Istanbul. Mërgjimtarë të cilët në vazhdimësi ka dhënë kontributin jo vetëm në angazhimet politike dhe partijake, por edhe në angazhimet të tyre financiare, ku majhe gjallë, sidomos sektori i arsimit. Tash jemi, gjithsesi jemi një periudhë tjetër kohore, tashën gjenerata e re, të cilët shumë për ju shtu që për isha sa pikrisht kanë linë para 24 vjetëve janë ajo mosh që duhet këtë informacionet të duhera, qka ka ndohë dhe si është punu këtu, dhe të vazhdohet këtë trashëgimia, jo vetëm në Degë, por të vazhdohet në këtë Kosovën. Gati kjo për më përngjanë, zoti kryetar, nëse më lejanë them, apo hapin fushatën pikrisht sot këtu në Istokë, si bastion i lidhës demokratike. Unë ju falenderoj shumë për pjesëmarrje. Me këtë në Istoka si duhet të tregojmë, apo të dëshmojmë që jemi të gatshëm që të përballemi me sfidat e ardhshme dhe jam shumë i sigurt që në zgjedhjet e ardhshme që na presin me 8 qershor, lidha demokratike, Dega e Istokut dhe krejt Istoka se të ta dhanë kontributin në mënyrën më të mirë të mundshme që vërtet Zoti Isa Mustafa të tjetë kryeministri i ardhshëm i Republikës Kosovë. Unë përket kjo po përngjanë në hapit të fushatës. Një stokë gjithmonë është edhe fushat, edhe jo fushat, në Istoku është plot, në DK-ja këto është plot, është me shumë antarësi, me shumë përkras, me shumë simpatizant, është ajo që ka mbajt fort krahun lidhës demokratike të Kosovës, që krahës degve tjera në Kosovë, fuqishëm sot po të rëgon përcaktimin përfitoren e lidhës demokratike jo vetëm këtu në Istokë, por edhe në Kosovë dhe unë besoj në fitore, besoj në ju, besoj se ne do të bëjmë ndryshimin e domosdoshëm tani në Kosovë, që lidha demokratike ta merë përgjegjësin, që ju së bashku me ne të merë një përgjegjësin për ndryshime. Ju e dini se ka pas iniciativa të ndryshme të subjekteve politike, edhe të lëvizjes, edhe të aliancës, për t'i dhënë fund kësaj qeverie, por vetëm lidha demokratike arriti që kësaj qeverie t'ja bëj fundin
në këtë muaj dhe detyroj që ajo të votoj vetë për shpërndarjen e kuvendit dhe të caktohen zgjedhjet me 8 qershor. Sepse sukseset që ne kemi arritur në shumë komuna në Kosovë flasin për mobilizimin e LDK-s. Këto kemi edhe kryetarin e Gjilanit, edhe kryetarin e Podjeves, dy komuna që zbashku me Istogun i kanë dhënë frym dhe simbolik fitores e LDK-s. Ju kemi juve këtu që keni treguar për caktimin e juaj, e kemi Ibrahim Rugovën që buron nga kjo pjesë, që ja ka vuhë themelet Lidhjes Demokratike të Kosovës, dhe kemi përcaktimin tonë që ne me çdo kusht do të ruajmë rrugën që ka trasuar presidenti Rugova. Do të ruajmë burimin ose qasjen burimore të LDK-s, që respekton traditën, që respekton familjen, që respekton fenë, që respekton liri. Dhe Lidhja Demokratike vetëm kështu do të zhvillohet, si parti e cila do të kultivoj demokraci, si parti e cila do të kultivoj shtetin ligjor, sepse ne deshten apos deshten, ata që janë të prirur të ashkelin ligjin, ata që janë të prirur që të përdorin shtetin për interesat të tyre personale, ne do t'ja ndërprejmë këtë hovë, ne do t'a rikthejmë dignitetin e shtetit Kosovës, ne do t'a rikthejmë ligjin Kosovë, dhe ne do t'a rikthejmë besimin e qytetarëve në shtetin e tyre. Dhe ne jemi ata, vetëm Lidhja Demokratike Kosovës që mund t'a bëj këte. Ne kemi fuqin, ne kemi dijen, ne kemi përkrahjen, dhe ne kemi mobilizimin tonë, që në këto zgjedhje dhe bëjmë ndryshime, që në këto zgjedhje të arxojmë përfundimisht nga pushteti, Partinë Demokratike dhe alatet e saj, dhe të instalojmë një pushtet demokratik, një pushtet në cilin shqiptarët do të kenë shumicën, një pushtet i cili do të punoj për interesat e gjithë qytetarëve, një pushtet i cili në rrëtë parë do të krijoj kushte për jetë, do të hapë perspektive në zhvillimit ekonomik, do të krijoj vendet pune, do të krijoj arsim të mirë për tri tanë, do të krijoj shëndetësi të mirë dhe institucione të mira shëndetësore për çdo qytetar të Republikës së Kosovës, do të ndaj qartë pushtetin ekzekutiv, pushtetin legislativ dhe pushtetin gjyqësor, një shtet i cili do të plotësoj kushtet integrohet në Bashkimin Evropian, dhe një shtet në cilin unë ju premtoj se në fillim të vitit të ardhshëm do të kemi liberalizimin e vizave dhe gjithë këta tri dhe treja që janë këtu, edhe ju qytetarët i Stogut dhe të Rrëthinës do të udhëtoni lirshëm në Evropë, sepse nuk ka asnjë kuptim ma që qytetarët tanë të kenë kufizimet lirisë, si në prej lirive themelore që i takon çdo qytetari, jo vetëm të Kosovës, por edhe të Evropës. Ju uroj shumë për këtë përvjetor transition, praktikisht për një çerek shekullit të veprimtarisë LDK-s. Ju falenderoj juve, veprimtarëve shumë vjeçar të Lidhjes Demokratike, njerëzve që keni ndajt besnik, që një çerek shekulli rrugës presidentit Ibrahim Rugova. Ju inkuraj juve të rive që të punoni shumë për LDK-n, sepse keni për kënë punoj. Punoni për vetë vetën, punoni për demokracinë, punoni për marrëdhënie të mira, punoni për liritë juaja, dhe punoni që shteti ynë të jetë i dinitetshëm dhe mënyrë të dinitetshme të respektohet nga vendet tjera të Bashkimit Evropian dhe vendet e tjera botërore. Faleminderit dhe urime.